Ne pra edhe sot do të jemi në seancë, ashtu siç e parasheh rregullorja pra e punës së Kuvendit. Gjithsesi, ajo çfarë duhet të kuptojnë edhe subjektet opozitare, pra që janë tash në Kuvend, që kanë numra në Kuvend, kanë deputetë në Kuvend, është se sipas kushtetutës, sipas interpretimeve nga gjykata kushtetuese, pra e drejta për të propozu dhe për të pas pozitën e kryekuvendarit i takon ekskluzivisht partisë fituese. Por a i keni Në këtë numra, rast po, lëvizjes aty? Vetëvendosje. Po Andaj këtë ne, s'po ja u si respektojnë, Lëvizje opozita. Vetëvendosje gjithsesi që po presim pra ngjajshëm sikurse ishte rasti i mëhershëm, pra i bllokadës së kuvendit për raportin e konfirmimit të mandateve dhe që në fund pastaj opozita u pajtua me qëndrimin tonë dhe u detyruan ta votojnë unanimisht, ngjajshëm e kemi edhe situatën tani. Kushtetuta thot si dhe interpretimi i gjykatës kushtetuese e thot që të gjithë deputetët duhet të marrin pjesë. Pra nuk është çështje e diskutimit apo diskrecion i propozimit nga subjektet tjera. Ekskluzivisht pozita e kryetarit të kuvendit i takon partisë Po fituese. çka nëse Dhe ne votohet? sapo që të kemi konfirmimin pra edhe nga subjektet opozitare që pajtohen me rezultatin zgjedhor, pra që Lëvizja Vetëvendosje është subjekti fitues, sepse siç po shihet përkundër faktit pra që kemi më shumë vota se dy subjekte tjera radhazi, pra vendi i dytë e i tretë bashkë, ka një mospajtim me gjas nga subjektet opozitare me rezultatin zgjedhor. Pra duhet të sigurohemi që subjektet opozitare e kanë kuptuar rezultatin zgjedhor, e kanë kuptuar mesazhin e votuesve qytetarëve dhe në mënyrë që të ecim para, pra që të zhbllokohet puna e kuvendit në konstituimin e vet, duhet që të gjithë të marrin pjesë në votim dhe të ecim para. Pra Po, zgjedhet presim sa kryetari i votojnë pa kuvendit marrëveshje? edhe ne tashmë e kemi propozimin, pra është deputetja ministrja në detyrë Albulena Haxhiu, e cila është propozuar dhe sapo të kemi dakordimin dhe konfirmimin që ka vullnet për zhbllokim të procesit nga subjektet opozitare, ne do të vazhdojmë A tutje. keni Faleminderit. marrëveshje me Nismën?